Për mua është hera parë në Milot. Domethënë çka rruga kryesore. Këtu ka qenë fabrika më e bukur, fabrika më e mirë, më e madhe e Verës. Fabrika alkoolit e Verës. Ne kemi pasu ka qenë në kohën e partisë punës ka qenë franceze. Do më di çysh çysh ka më kalu sot Milot. Ti do ja kalosh shumë mirë. Unë kam ndaj sot gjithë ditën. Ja, sot do kalosh për zotin. Ke për të mos kaluar. Po kështu me njerëz, muhabet. Do ja kalosh shumë mirë, Milocit janë shumë mikpris. Lesha thon këtu. Apo ma çani kafe? Po sot. Hajde, hajde. Hajde shkem këtu këtu. Hajde, shkem me pimë Pietri. Jo, shkem pimë kafe të poshtë këtu qemnis, ndër makinën tonë atë atje. Hen këtu. Shko ti atë. Milocit është i vogël, e kupton? Ëh. Milocit është vendi i vogël. Să bem șaka, Milot, ești vini mame me tradiție. Ka mamën. Hajde për hajrë. I tregova se jeni pak. Tregova me vërtet se aty në pak partia. Po së ne unë s'jem partia, unë s'merë me partia i kohë. Sëtë s'po flasin për partia heqë. Po, i fash. Unë jam tifozja. Ja, ja, unë jam. Tifozja i Recep Shosjes, ha? Unë... Jo da gojnë. Për shëndetje. Unë fash, unë se këtë ishe këtë gjërë. Që bërë, që të kam? Recep Shosjes dhe partia se dhjumë bërë. Që të e mund? Edhe ashtë i përë. Apo? Të tra. Qëka të bënë mi dashtë? Kaqë shumë? Recep Shosjes jam ba me darësa shumë i zgjuar. Ashtë akademisi i mej madhë i trojeve shqiptare. Patë mi se dhjumë po është burë i mirë burë i zgjuar. Shashim ta që i bënë i luftë në qëtyre, po së përpri. A ishte komandant i ushtisë shqiptare të Kosovës. Një ndër ato. Unë nuk farë se e bënë i a i. Tani, ju keni shef. Qytë i të gajtë në qëtë dhjumë. Kafe amerikane, apo? Po në i zupë, në i gjanë, kështë? Në emelsinë. Në emelsinë, ka emelsinë atë mjërë, vile shë ke vetë emelsinë atë rilë. Ja, ja, hajtë së vishë kafe. Po jo, jo, në spirë të kafe, të shirë të kafe, përse kafe i ke mërë të shiko, kje përse të shirë. Qëfare ka? Falë, qëfare është kjo? Okej, hajtë me provoj, zupë. Dë zupë? Falë, dhe. You have a coffee? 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 You Apo, a? Apo, qysh në disë të kvadrë një njovi, në të amilodi, këtë po. O, familodi, dhe, ishë shofere me të të ushtërisë, dhe i thotë njënë, i thotë, po si njove? E njove se shokëm në marë në bëdë në disë të kvadrë një kërë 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 një Ura e Zogut është ndërtuar në vitin 1927 në kohën e mbretit Zog dhe për këtë arsye mban edhe emrin e tij. Kjo urë vendosur mbi lumin mat është një nga më të veçantat për strukturën e saj arkitekturore, ndërsa stili i harçeve i jep asaj vlerë muzeore. Ura e Zogut kishte rëndësi të madhe komunikimi dhe zhvillimi ekonomik, sepse lidhte Shqipërinë e Jugut me atë të Veriut dhe me Kosovën. Qysh i festoni? Ne festojmë Krishtlindjet. A po? Jo, jo, a? Jo, vaj, së dhe e kështë që... Nuk se kam nosin për e... A, po se kjo ka nosin... Po, festojmë festojmë para me Pashkë. Para me Pashkë bashkë. Jo bashkë, jo po kur kanë rradhën. Ne unë kinë në madhëm, duke nuk ka foli dam dom, se ki vetëm i festë. Ne kishim se. E na tutëru, ne me ditë të festojmë nesër. Ai delim ja uru kështu për shembull Krishtart Bajramin edhe muslimanët. Muslimanët i festoshim ne, po jam shkoshim ne, për ki, për kishte një për Pashkë vjen ato kënë. E tash pëse fitoshin bashkë. Për me janë vradhu këto punë, sepse... Tash ka ngellë pak e hiqë. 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 Ka ngellë pak e hiqë.
ka gati ti ja thosh ka ik interesi shumë të mbajt ma zakoni e traditës që s'dëna medalje e traditës. Se jo se na tërhekin shumë ma. Para kishim më pak, sepse kemi qenë pak më të varfër. Nuk e investoshim ma mirë, ma të lungë, sepse rrishim nga ora 11 dhe në ora 8 darkës të pritë të përcijel. Ma të shikishim, pakën kalotë të koha, kalotë të me atmosferë tjetër tani, po të që më pak tjerë, s'ka shumë shumë pak. Nuk e di ka këtu shkua, që ka këtu bo, veç. Dhe me thonë, jo jeni njerës të parë që si zbretëm. Jemi të në dërgu. Po, u takum. Na, milotin edhe më dërgu. Milotin atë të dytë të dërgu. Po, po, po. Ajë pas kemi më opa zisa. Po, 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 s'ke nga ka shkujem, s'ke nga ka shkujem. Dhe më dërgjën më pa 5 herë. 5 herë, po, po. Herë të jetë të kohën milotit. E, super. Asi për kështë. Dë shqiptarë të u kapë për me pagu. Ka pagu dje ma shumë. Apo? Pagunja s'ke bashkë dhe kapën. Kështu janë isë dhe më kapën, s'kam. Ase, jo, të takohemi për sëri. Do takohemi për sëri. Ani, okej. Milet do vijon. Po, po, okej. Ani, pra, shem atje. Do vijon, po. Ubo. Faleminderit. Shumë faleminderit të njëherë. E dëgjojmë prapro. Ditë mbarë. Ku zbretëm edhe erdhëm prap. Kështu që tash po fillojmë të manë Milotin. Është hera e parë që po hynë Milot. Zakonisht krejti kena ra, ka autostrada edhe e kem kalu. Po me undalë se di a undalë, nëjë kosh, po unë e jo. Kështu që po këqyri, qka ka të veçantë këtë venë, edhe flasim me banorë për jetën këto, e tjerë e tjerë. Miloti ndodhet në pjesën qëndrore të Shqipërisë. Qyteti Milotit dhe fshatrat për rreth, si pjesë e krahinës së Kurbinit, janë dalluar si mbështetëse të luftrave të Skënderbeut dhe luftrave të mëvonshme për liri dhe pavarësi. Në vitet 1916-1917 u hap pazari Milotit si treg rajonal për shitjen e produkteve bujqësore, plektorale dhe artizanale. Ky pazar në një periudhë shumë të shkurtër kohore u bë i njohur në gjithë Shqipërinë, derisa edhe sot ka të njëjtin funksion. Përndryshe, banorët më thanë që kjo konë posta ma e bukur, një ndër postat ma të bukura në Shqipëri. Edhe ka qene projektuve prej vajzës e Enver Hoxhës. E bukur po do këtë, po pas ka nevoj për investim. Po pra, po. Si ka lutë. Si e da. A e një mirë, Lindriti, prej Kosovës. A e të Kosovës i një? A e mirë, po. Në venit na. Venalia? Po, po. Qysh është Miloti? A, fukara. Fukara? Pse mëre? Ska në gjithë në papunë, kur je papunë, sa? A, asë po investohet, a? Do i kënë bankë të palatët të nikën, të nikën. Rjevesh me kapote, sa vatu me i fjallin, bërën tre, sa vatime, po, tjetër, e njerës të këto? Njerës ka njekër, i një faka shumë ka një lujt venit, e i kënë përëndim. Këto njerës? Njerës, këto milat, ashtë tjetër, se me fot ka Tirana dushë, tjerë, ashtë po tjetër, i esim përëndim, Tirana dushë. E qka ju manë këto në milat? Sa në ma, s'ke na shpjetë, po, e na le 3-500 vjetë to. E lëvizim në nashë me bukën në një shteti e morim. A shumë pak e vështirë. Njerës të janë më këpritë sa këto? Po si, po si, shumë. Po si, bujari i në kena. A dhe mirë shumë. Ku gjesh fukara, ke zemër të artë. Juri shodë. Falemderit edhe juve, kalofshe mirë. Që se do një nëjë zha, hajde pinja. Falemderit, po i bojmë do gjirime, na jenë atë gjithë ditën këto. Po. Shumë falemderit. Kë kalofshe bukushe, jenë për intervjus vogëlej. O shëveja. Shefi elektrikut. Shë kena rrymen këton, në Shqipëri. A e keni shtrejta jo? Shtrejt nuk ashtë. Bas të kohës.
Se të na në Kosovë pak shtrajt. Bastkos, po kur e blej, kur se prodhon, normal është. Ehe. Mireni. Mirë, faleminderit. Jem prej televizionit Kosovës. Hajde, qofshi. ATV-ja. Erdhëm pak në Milot me këshyrë çka ka Miloti. Shumë mirë e keni bërë, se na kena marrë shumë në portë lushtes. Po. Kena pas. E vërtet. Shumë shqiptarë, unë kam shumë mish në Kosovë. A, më bani hala kontaktet, a? Po, unë maj. Hajde, pim nga i sen. Për një me, a? Po, hajde pra. A i lira? Sirë, se mi lirë. Hajde. Nga ju lirë, që veni? Drenic. A, ha, he, mira keq. Po të pres të manësha, hajde. A, keni jo shprehime thonë të marsha, apo? E që Shqipjen? Të marsha të keqen. Të keqen, a? Po, dhe se të na sështë që përdoret kjo? Si, të marsha të keqen. Të hasë zemrën. Normal. Miloti është një qytet shumë mikëprim. Mm-hmm. Për ka do, jo vetëm për shqiptarë, po për ka do. Kjo e ka ndiku edhe në periudhën e luftës juj, mm-hmm. se ka prit shumë, unë për vete kam pas dy familje të palati, jo në hymjet time, se unë banë në palat, po kanë qonë dy hymjet lira, aty i kam miqë dhe shamire dhe sot e kësaj ditet. I mbani kontaktet, ha? Mbani kontaktet, shumë. Por nuk e harrojmë edhe periudhën e tërmetit. Kanë ardhe dy fugona me quna tri i këshu Kosovarë, me nima për familjarë, se atër ishë po banu ishim jashtë, kina ne gati 10 dit jashtë nga friga. Po. E, dhe ato sielshin për familjet nevoj, edhe i dërgoshim, po, bile, edhe ato zemën, ej, ti që dënë, po unë nuk duhu mërë asisten, se unë jam regull, po, ka qenë shumë gjë madhe, shumë gjë madhe. Pra edhe ju, flasë kë ju, kur flasë për ju, sigur më ditë zeza për ju ishim na, edhe më ditë qia ishi ju dhe na a gjama. Gëzuar, hajde më bërë. Gëzuar, faleminderit. Denis, gëzuar Denis. Gëzuar. Tri zoti, me familje me ka keni, e gëzuar se është në më ditë feste. Po, ditë feste. A da nëmi festu, po? Po, po, normal. Na erdhëm që ashtë gëtë, ditë feste. Pa plan, po qëllum ditë feste. Mirë, shëshyrë. Si, e mirë, lindrite. Si ka lutë. Kjera Gjorgj Bushi, ullu. Gjorgj Bushi, urdo. Kjera ka Gjorgj Bushi, emrin me të vërdet. Për një me atë? Gjorgj Bushi ka me emrin sa kemi. President, si e. Ju mirë? Mirë, faleminderit. Mirë. Shëshyrë. Jo, jo. Kalojmë ju, mirë. Hajde shtujmë jetën. Miloti, mirë. Bere që verë zotit. Bere një që të qënë. Po, Miloti ka qënë në bashki, ka qënë komunë, ka qënë vendi më i njohur i Korbinit. Po. Pra kam pasan Milot, tu ka qënë qenëra. Mm-hmm. E herë shpeqyush në kodë zogut. Po. Njifet, e ma për parë, që kodë zogut, ma për parë kodë zogut. Miloti. Po. Qësh gosë këtë rbehut, kjo ka qënë njohur. Jo, edhe ma parë. Mm-hmm. Në të gjithë të rrejtë. Miloti ka një historik. Kruja dhe Miloti. Po. Miloti. E di se në Kosovë kena plot emra Milot. Po. Sa është ti? Djali Haxhit e ka emrin Milot. Faleminderit. Ju keni një traditë shumë të mirë e ja u pëlqej shumë. Po. Keni emër Elbasani, keni emër Vlora, keni emër Miloti, Sarandë, keni emër Saranda shumë. Keni emër Mirdit, Valbon. Komplet bravo. Emra shqiptar. Krejta i kam familjet e Milot, Mirdit, Valbon. Keni marr trevat, ju trevat komplet ato shqiptarët historike. Miloti në kohë të Romës, mbas gujdhanave ka qenë quajt Melot. Arsyeja pse? Unë kam shtui ka qenë Bregdet. Edhe shtërheq deti me evolimin e kohës. Po. U quajtë Milot për Melot për arsye se nga erat, se frynë erë. Gëzuar. Edhe njerëzit u dukte sikur lotojshin, edhe falemden. U dukte sikur lotojshin. Ku je Milot? Hmm. Një gujdhan tjetër thotë që nga e ka marrë emrin Milot, vjen nga që nga fjala Mileoto. Mileoto, Oto 8 milje nga Bregu më vonë. Edhe ku je Mileoto? Mm-hmm. Doan 8 milje nga Bregu.
E ka ngjitë Milot. Pra, si do që... Ka një vëllan të vjetër, që ne i kujtojmë nga gjyshit e nga të vjetrit. Suna, ishte knasësi që... Knasësia ishte jem, ja. Faleminderit shumë. E gëzuar vitin e ri e mbarësi për tanë. Shumë faleminderit. Edhe ato që s'na dun. Se i gjenë a i. E vërtet. Shumë faleminderit. Miro pashë. E vlerësoj shumë. Viti marë. Faleminderit edhe për juve. Ju urojë çdo të mirë. Mersi. Mersi. Mersi, pashë u sot marr çuna. Shëndet. Tung tung. U knatëshëm. Hajtë po shkojmë të një monument, ku tash e kuptova që në Milot është ngritë flamuri për herë të parë. Këtu me 28 nëntoni 1912, në 90-qin e Patriotit Gjim Pietri, ngritë flamuri kombëtari i Lirisë. Me 28 nëntor po ka ngritë. Stroke. Po ma qënë mallin sikur fshatrat mas luftën Kosovë. Klona pak anash. Drejteve thonë, pas na menu që Miloti është vend ma i zhvillum, po pas ka shumë nevoj për investime. Po me rëndësi, njështi pas ka shumë i këprica. E kjo objekti këto, Coca-Cola Museo. Po si shumë qka tjetër, edhe kjo pas ka mejtë veç në Gërmavë. Ta shko ka objekt në shqitje, me ble. Si galut, e një lotë. A dhe që amon, qka, qysh ja bënd? Njështë një për në vogër atë. A, okej. Ska më në mëse dhe bëllë jonë. Ja, po du me bo mirë. A ka naj trek ajo? A, okej. Njërë poshtë në sëve. Okej. Am të bon ajsen ajo? Si filestar mira. Ta është qka? A, i pas ke bërë si që shto, apo? Më të sasë të më pak, më të kohë. A, okej. Nejse, jam ja po do këtë shumë e keshe. Po do këtë si kur me e kap bryma, anaj smuje e dimrit. E pas në po pak si të shtrem, po mirë. E ka rok era. Hajde. Nalë të këshyri për kënej? Po e qara vërsht. Si të urcu këshyri. Qara vërsht, si onë. U, sa mirë. A i bën edhe në përfejsa ndryshme, apo veç kop këshyri? Jo, dhe përfejsa ndryshme. Kjo me shpite që është edhe Halloweenit, në përfejsin e verës. Ndryshme varë nga rasti. Sa mirë. Shumë bukur. Okej, të uroj shumë sukses. Faleminderit që më bën e pjesë të artit tënd. Shpresoj që të kumbo krenar. Të uroj që do të mirë. Tung, tung. Sa bukur, mëra. Enes, kur dush vit i bëj gjamat Mitrovic? Diçka që ka po mëj me vrejt është që banorët këtu po janë shumë të gatshëm me folë, me diskutu. Edhe
Përshëndetje. Si je? Apo na jep një krog? Më keq kuptoj. Apo një gjira. Po, a të sa shri thëm. Qa, përshë, vetë po ndalën, po folin. Kjo është e mira e Milotit. Me kan? Po na thirrin me lu bilardo. Tani me? Po. Ku mora? Tja. Po. E dia, se di. Oh. Po sillom me po sillom rrugët Milotit apo takohem njerëz të njëjtë. Kuptova, mirë, hajtë se e marrën për dorë. Shukura ditë pushimi. Apet u taku. Apet. Apet, prap. A i një gati. Qaj e për prap. A si jo të shtina? Ej. Biljardë lojtëm, unë e fitova me një farë mënyre, e nisi baja geshë i mirë, që se kisha ditë, e kur dollëm terë. Kështu që po shkojmë deri te kisha, e konakun duhemi me lypë, ose me bon kishë. E për ndryshe, sot është fest, se sot jena dollë me gjiru, në kohën e krishtlindjeve. Pa paramendim. E, dim që kemi pas shumë afshtirë që riportokallat në pëmë. Po lypim ndim prej priftërinjive, në ashta mund me naboqare. Që jo, kam perin e kem. Po halo herët është. Besoj që bojna një zgjivje. Jo, në është i... E sigurisht që shpia e Zotit është gjithmonë e hapur, apo? Po, pa tjetër, në minutë veçantë, kur festojmë lindjen e Jezusit. Po, në thamë që jena ardhë në njërë spontane, edhe nuk e kemë ditë që po qëllojmë të aman ditën e krishtlindjeve, kështu që na bën halal që erdhëm. Patër Gjovani, tu bisedu i tregova qysh e kemë emisionin, edhe shprej dëshiren që darken me hangër bashkë. Po, mirë se vini. Edhe në qovë se nuk gjeni një vend në familje, mund të fleni edhe këtu kena. Tu, të jo. Po. Falem derit. Në shpin tim. Falem derit shumë, e vlerësë jashtë mase. Këtu është qenda, ku banon familitari, dhe thotë prifti për gjithë si familji që jam unë. Po, që sa vite jeni këtu? Eh? Që sa vite jeni këtu, se në origjin jeni italiane? Kam adhë këtu në vitin 96. 96? Pastaj jo e dini, pas 96, 97 këtu kanë qenë lëmujet. Po. Pastaj keni ardhë Jugosovarët, sepse keni pas luftën, këtu kena pritë shumë, ka qenë periuda, edhe periuda. Me shumë, ti më duke se nuk e pas lindë atë. Po, kam lindë. Kam lindë, po. E kam përjetu pak, 93. Shpesoj se nuk kujtoj, nuk kujtoj në zëbë atë periudë. Shumë pak. Me të vërtet. Shqyër, po. Se kena, kanë qenë vitet e të meshme. Pastaj, dhe në fund, 2003 kam pas infarktin. E janë këthy në Itali për disa vite, e tani në vitin 2016 janë këthy për apë. Këtu është vetëm periode reguse, këtu e kisha kryesore. U sa bukur. Këj ka qenë vatër kulturë gjatë komunizmit. Apo? E kena gjetë kretë e shkatëllua si vatër kulturë. E vetëm janë gjë figure shenjë që kena gjetë, është ajo rotondo i Zojës Bekuaj në nësë Krishtit. Po. Që dikush ndoshta e ka pas emrin me shkatëllu të gjitha figure të shenjë, të dikush nuk ka pas godzim.
e ka pas fshek në anë dëvasat e qatis, ku kena shku me ba punë, të kena gjetë e fsheku, e kena vendosë papë në punë në vendën e vetë. Mirë se keni jo? Mirë se ju gjetëm, falem derit të njerë. Këtu, se për me qërë se jemi të forë për Kosovarë, po? Unë e ujë si një kujtim të buku. Në kjo ka qenë mentor, ishte një djalë nga Kosova, se kena pas me shumë... Mentor za pluzha. Me shumë Kosovarët këtu se kena ndihmua gjatë luftës, ku në Kosovë ka qenë lufta. Po. E aji para se me ikë, ishte Kosovë, ishte musulman, nuk ishte katolik. Po si kujtim, se... Kësi kujtim në karen këtë vizatim se ka bërë aji në vetë moment me dorë dhe duhet, që i eshen koli, pa këtori kishë sonë. Po. E përndaj luem si kujtimi atyre ditëve të të mërshme që kena. Dhe 18, 5, 99. Në majtë. Juve a ju bjen me festu festën, apo ma shumë jeni në levizje? Për ne nuk janë, vetër, për ne jam punë, është punë. Ka një kena mbaru në fshatë, asante, në dhe ditë kena këtu, nesër këtu e në fshatë dhe tjera. Tjera, po. Come stai? Bene, grazie. Tu sei anche l'italiano? No. I just understand. Ah, ok. Bene, bene. E kuptoj pak. Hajde, ulo. Loro, spiego in italiano. Po, po, lirësht. Jam dytë... Do you like qyftelia? I don't know the instrument before yesterday. Really? Yesterday, the father put the come si chiama? Qyfteli. Qyftelia in this place. Yeah. What is that? Do you play any instrument? No. Unfortunately, no. I would like to play qyfteli, but... Këto gjërë që janë pjesë e traditës tue, po, da, s'keni do, për kumbë, duhet të jetë i merë. Duhet, e vërtet. A të rëndë i thëmë sepse janë... No. Janë të thëmë ty sepse shofë se edhe këtu, të rinjë nuk janë duke... Nuk e mësojnë në të gjërë që janë pjesë e traditës. Shumë, kjo është shumë një gjaj keqe që nuk po dina me ru traditën. Keni për të vlerësua ato që janë të mira, për të ndryshua ato që janë të këqija, po ato që janë të mira duke me vlerësua e me kalu. E vërtet. Nuk e dinë se do një spagetti apo makarona? Njëjtë. Jo, qa preferoni? Unë e preferoj shpagetat më shumë. Po nëse do një makarona... Ja, bem, shpagetat. Ti kona më shumë makaronat a shpagetat? Varet. Me peshkë, si për shumë sot, më një janë shpagetit. Shpagetit. Me mishë, me salsë mishë, ose makaronat. E pse nuk hahet mishë në ditën e Krishtlindjeve? Ashtë një shenjë. Të thosë se mishi në kohë të kalua, mishi është dita e festës së madhë, no? E ka ku ishte festa e kam pas për viqin ose derbin ose... Përndaj, nata para festës është pritja e festës. E për këtë ashtu, mishi në ahet në ditën e festë, e duke pritur festës për të ndjerë edhe me trupin dëshiren e festës, dëshiren e ardhjes, në këtë rast e lindjes e Krishtit, ja? Të përshëndua në një... me një sjellje pritjeje, përndaj nuk ahet mishë. Nuk ahet, ajo që ahet zakonisht në ditën e festës. Po, po. Nesër... Nesër ahet mishë. Nesër veç mishë. E klipën e kena vendosë. Po. Po, po, po. Wow. Bellissimo. Keni ardhë këtu me qëllim të mësoni tradita shqiptare e keni mësoni italiane. Keni ardhë këtu në shpim me italiane. Në shëpëri për mësë në shpim me italiane. A përshë jetës nuk i dhjet. Po pa tjetë. Po dhe te e ke mësu gjuhë shqipe. Po? A ka mësu? Po, mirë shumë. Jëtë përgëzaj. E papa. A keni problem dialektin në gegë?
Kosovës? Jo. Me thënë të vërtet, kam mësua për para gjuhën greke, sepse këtu në Mirat të është ma afër gjuhën greke se toskë. Për këtë në fillim ka qenë shumë vështirë. Këtu në Mirat të I e bëjt I. O, po të, ajde kesh paj me paj lakaj. Ajde në shtëpin me për, ajde kesh paj me kaj lakaj. Ju, shof se, ti I flet ma I hapu. Po Kosovarit e flasin ma kështu ma I mbyrlu, si I në gjuhë. Fjalla I parë që kam mësua, vetër dhe, gadal, gadal, e avash, avash. Se kura dhida dhe me me çantat e mua një njëri që më ndihmonte, e vetë eci, më eci. Ë, a ka dal gada. A ti në portin e dukës. Nuk kam atë spija kam të po. Ka ta ko I bukë, më thon gjithmonë gad gada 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 a bash a bash. Ço po shëto? E më ka shpjeguar se është një lloj, do të më thëjë a bash a bash gada. Ma e vështirë, për shembull, po nuk është më e vështirë, po ajo që kujtoj se kam pas vështirësi sepse në fillim me thënë meshë, në fillim të meshën është hyj gjithpushtetshëm. Pak e vështirë me thënë, po hyj gjithpushtetshëm. Hyj gjithpushtetshëm. Ku jam në Shqipëri, thonë se jam I huaj sepse jam italian. Po, ku shkoj në Itali, më thonë se nuk jam ma italian ti e bashkëptar. Nuk ka problem. Ta shë mbeta sa ne as knej, ose dyat. Po, a ma mirë. Ka problem. Kena arrit me shku në hanë, po nuk kena kuptua se jena të gjithë njerëzë dhe të gjithë vlezë. Shpeshe, ma I keqës ku përdojnë besimi si shkaku I luftër, për kjo është ma I keqë. Sepse nëse me të vërtet ne besojmë në Zotin, ne besojmë se kena të njitët babë. E që nga ka kryua, si mund të jetë një babi kënaqur me pas e fëmijët e vetë shkojnë mu. Ne e më të babit. Dhe ka jeni budal. E vërtet. Kjo është, të tini pari I Zotit që mund të bëhet ka një besim. Bëhe. E pëse po me ndonë që po bëhet kjo? Sepse është e lidur, në qëse ti shika në botë, ati ku bëhet luft fetare, ma shumë nuk janë arsiu fetare. Janë arsiu politike, arsiu ekonomike, që pas taj vishën në probleme fetare. Ne kena se në lutje, do të një mund të bëjmë si shqiptarë. Liresht ju vazhdo një traditën. Mirë se keni ardhë. Mirë se ju kemë gjetë. Mirë se ju ka përë Zotit. Mirë se ju kemë gjetë. Falem deri që në hapë dyrtë. Ja, jem dito fino në lorë. Gëzua edhe ty. Për shumë mote. Së bashkë. Gjetëm, tash po shkojmë të kore I fëmijëve të këshyrim se qka po bëjnë. Të shëshë, por si ati. Fëmijët janë t'i bërë përgaditjet që kanë me kënu në mesh në ora 10. Dhe me thonë janë t'i përgadit zonin edhe janë t'i përgadit vetën emocionalisht. Familjet, të rritë, familjet,
gjyshërit dhe në fund shqipërit tonë të dashur. Mirëse ju çatën. Mirëse ju ka bu Zoti. Ju boft mirë. Faleminderit. Menova që kam nejt këto se se pash. Si thot, ku gjesh me hangër ha? Ku gjesh të punu puna? Puna. Boft mirë. Krejt kam tash. Faleminderit. Gëzuar. Shumë kënaqësi që të njoh. Faleminderit. Lindrit ishte shumë kënaqësi. Ju taku dhe vërtet një surprizë shumë e bukur që t'jeni midis nesh. Ju dëshirojmë edhe juve vit sa më të mbar, jo vetëm ju në Drenicë në Mitrovic, por krejt Kosovën që e kemi shumë gjend. Faleminderit shumë. Këto janë për ju. Po, faleminderit. Çfarë bësem? Faleminderit. Të jam ja. Po mbohet çefi që u bën na pjesë e gëzimit juaj. Faleminderit. Shumë faleminderit për gjithçka. Motë. Gjithashtu. Faleminderit për ordinin e juaj. Shumë faleminderit. Kena të shëtë ju mbushësi. Faleminderit dhe juve gjithashtu. Kjo ka një ndër eksperiencat e mia më të veçanta, ashtu më me thon. Me bo konak në familin e kishës në Mbilat, gjaqës se kisha menu kornjet, edhe ndjenja ma interesante është që edhe pse e kanë di që i përkasim fesë muslimane, asë që ju ka interesu. Kështu më pëlqenë shqiptartë, me kanë bashku, me dash njëni tjetërin, edhe me pas harmoni. Mua. Oh, that's good, I see kids. Shumë faleminderit. Zoti ju lut. Jam mirë se u takum. Mirë u pafshëm.
Shumë falënderit për gjithçka. Shpresoj që shihemi prap. Inshallah. Edhe të presim Kosovë. Tung tung. Tash vazhdojmë. Po shkojmë te pazari. Ku na kanë fol dje kogja shumë për këtë pazar të famshëm. Edhe pse është ditë feste, këshyrim a ka banorë që kanë dalë, se thanë që gjatë ditës festës nuk dalin shumë. Apo don pullover? Pelush? Apo don? Apo kiftot? Ropa me 500 lek do! 500 lek o kan. Apo don? Jo se shtrejt. Shtrejt? Të pësa me dvjetra, me treja. A keni dalë me shita me ble? Un kam dalë me ble. Edhe? A pe blen? Ha? A pe blen? Janë shtrejt, më që me ble. Sa po jalojmë? Ka sa po shkojnë? 12. 12? O, 12. Që i bjen? Në euro? Sa i bjen euro? I 100 euro. Një me një. 110 euro. 100 euro. 110 euro këtë i rivogël. Shtrejt më shtrejt, jarë gjithë gjithë shtrejt. E këtu këtë pazar është, ka gjithë shumë njëhet për... Njëhet shumë këtë. Sot a fest. Sot a fest, dhe nuk vinë njerës. A po, a? A fest. Se zakonisht bat ma shumë? O, këtu mushet plot, komplet. Po, po. A është dhe që kjo pjesa edhe anena? Anena, anena, gjithkon, komplet. A do me të ndimu? Qka ke shitë sot? Gica, gica. Gica? Po. Kreti shitë, a? Kreti, ma do. Pas ke bo pazar të mirë sot? Pazar të mirë, a. Me të me të mirë shumë për një nërit. Heq kur gjo? Këtu pazar të mirë. Ljo, pa. Akullore me kausha, kush i handi knaqet gusha? A kullore me kajmak, ku shihan i bën merak. Foto me Arusha. A morë ta? Po. Sa i morë? 20 cop. 20 cop? Po. Cilt? Kina marë një avaj që shë, një avaj që shë. Po? Të jo, po. A ju kini marë për me i mojt një kod gjatë, a? Po, pra to me një kod gjatë. A, okej. Për fejtë që shka lutë? Mirë. Mirë, këtë mirë. Shqyqër, pazar që nuk i plëcan asë një kushtë. O, bo, bo, o, bo, bo. Dhe ka hekim të rogë, sepse ajo nga ka ndarë. Paguj 5 herë merëm Kosovë, paguj 5 herë të merëm Shqipëri nuk banë. E vërtet. Edhe... Edhe nuk imi njësëm Shqipëri. Edhe kufinin. Albin Kurti. Albin Kurti mërë. Ba një thirë Albin Kurtit. E të bëjmë sa liberikën edhe ta hekim. Me jeka. Me vdukë. Pa jekëm një herë për gjithmonë. U shtë asë ndarë. Absolutiv. Me pazarin e Milotit, po e përmbyllim këtë episod. Si që po shihet, njerës të po dalin, po blejnë, qaqë sa po kanë mundësi. Shihem qytetin tjetër. Por no? Por e derin? Derin, jo, shumë shtrejt ke. Nërmi lekilja. Qka blejtit ju? Mola, patate, kaq. I hangëshim e qënosh që jemi në qytetin e radhës. Tung. Tung. Hajde bëjma.
E kjo objekte këto. Më falë, se më shkaj pegunhës. Falë. Yeah. Prej që i në orën Shqipni, tash po i thojmë furgoni. Kambi. Hajde, Riz. Zop, qka ka? Kjo pasaqeria... Kjo është asnjë e treta e pazarit që bëhet në Koks. Koks.